Shumë gra në Shqipëri që bëhen nëna zgjedhin që lindjet i kryen me operacion cezarian. Mjekët specialist pranë materniteteve në kryeqytet raportojnë se kjo tendenca vjen dhe rritet. Gati 40% e fushnjave në Tiranë vinë në jetë përmes lindjes cezariane. Mjekët këshillojnë nëna të reja të dëgjojnë rekomandimet e mjekut për të mirën e tyre dhe të foshnjave, ndërkohë që me rritjen e lindjeve cezariane janë shtuar dhe nevojat e spitaleve për gjak. Vitet e fundit, maternitetet po aplikojnë politikën përmes dhurimeve vullnetare dhe të familjarëve të pacientëve.